Të ardhurit Kosovarë në Shqipëri mund të qëndrojnë do shtatë deri në dimër. Përfarsusit unë të cërës në Elbasan kanë diskutuar me përfarsusit e kësaj prefekturët që të kryojnë kuqet për vazhdim në strejimit në kampe për Kosovarët. Nuk duhet nëzituar, nuk në zituar në këthimin në Kosovarëve janë shprejur zurtar të lartë unë të cërës. Përfarsusit kësaj organizatë në Elbasan, Husejn, thase uj, ushimi, dritat, ndërlidhja, spitalet si dhe minat, janë problemet kërësor Prioritet për një rikthim të shpejtë do të kenë ata kosovarë që jetojnë në Përmalë, kurse të tjerët do duhet të presin sa të krijohen kushtet. Ndërkohë, përfaqësues të oeç kanë pohuar se mjaft kosovar kanë kërkuar lista të të humburve. Dhënë informacionit në këto kushte i merr një rëndësi të madhe, sidomos për ata kosovarë që kanë lënë në Kosovë të afërmit të tyre. Me gjithë të të, për Kosovartë të sreuan në kampet e refugjatve duhet përgatitur dhe për një dimrim të mundshëm të tyre në Shqipëri. Për këtë përfarsusit e prefekturës e Elbasanit, unë të dhe ojo qëve, më 29 qëshor do të akon në përfarsusit e ambasada në Shqipëri qeveris për të kryuar fondet e duhura.